Gjatë 24 orëve të fundit, janë testuar 145 raste për COVID-19 dhe në total janë gjithsej 298 raste të testuara. Deri në këto momente, 23 raste kanë rezultuar pozitiv për COVID-19. Njoftimi u bë publik gjatë komunikimit të përditshëm nga zëvendës Ministri e Shëndetësisë. 5 prej tyre ndodhen në spitalin infektiv në Tiranë. Gjendja e tyre deri në këto momente është stabilizuar, ndërsa 18 rastet e tjera që kanë rezultuar pozitiv janë të vetë izoluar në shtëpi pa probleme të veçanta. Shpërndarja rasteve të konfirmuara me COVID-19 është në Tiranë 16 raste, Durrës 3 raste, Lushnjë 1 rast, Elbasan 2 raste, Rrogozhin 1 rast. Të gjitha rastet kanë pasur histori ullëtimi me Italinë. Si kundër e përmendem, 5 prej këtyre personave nga Tirana dhe Rrogozhina ndodhen të shtruar në spitalin infektiv. Pjesa tjetër ndodhen të vetë izoluar në shtëpi. Dy raste të reja të Durrësit janë pacientë që kanë patur kontakt në spital me të ndjerën, por nuk kanë shenja të sëmundjes dhe janë të vetë izoluar në shtëpi. Lidhur me mjekët dhe infermierët të Durrësit, 50 testet nga kampioni i pari kryer në Durrës rezultuan negativ. Do të vijojmë me gjurmimin e rasteve. Numri personave në vetë izolim është 18, numri personave në vetë karantimin është 134, njofton Ministria Shëndetësisë.